Pas faljes së borgjeve të mëdha për energjinë elektrike, tashmë kanë mbetur edhe 175 konsumatorë që do t'u falet borgji energjisë elektrike, e që kap shifrën mbi 175 milion euro. Kjo parashihet në marrëveshjen që nënshkruan Keku dhe Keci. Por në bazë të ligjit, borgji falet vetëm deri në vitin 2008, me kusht që konsumatorët të shlyejnë borgjet që i kanë prej januarit 2009 deri në maj 2013. Shuma e borgjit, si objekt në marrëveshjes, është dikon afër 362 milion. Ne dikon e 26 milion i kemi pastu, si kemi hek prej shënimeve, parasysh se njërë automatike konsumatorët jënë kualifiku bazë të ligjit, rësa pjesa tjetër për 175 milion, dëmon i bjen objekt i më kse marrëveshje. Por i pyetur se si do të funksionoj falja e borgjeve në pjesën veriore të Kosovës dhe keqpërdorime që bën atë pjesë, përfaqësuesi i Kecit, Gjorgj Karafutov, u shpreh se kjo varet nga negociatat me Serbinë. Çështja e operimit se si do të menaxhohet në atë pjesë është ngushtje lidhur me negociatat mes dy shteteve. Plani i veprimit është në realizim dhe kemi arritur të bëjmë disa marrëveshje fillestare, por presim prej anës serbe që ata të ndërmarrin veprimet e veta në mënyrë që të jetësohet ky plan. Edhe pse ligji dhe marrëveshja për faljen e borgjeve është në fuqi, arsyetimi për marrëveshjet të reja, sipas drejtorit të Kekut, është se ligji është strikt dhe kërkon procedura shtesë.